fillu me të prua me gjutje, ashtë lajmëru stacioni i policisë kryesore i më vërësa dhe helikopteri për nga përcjell prej nalt, dhe më thonën ashtë nga përcjell me drita neon asot natës, nga ka përcjell që të rëherë, ju lutëm që fëse mundëni më përmbajtën prej gjutjes, sa ma pagës e të kalujmë sa ma mirë. Faleminderit për mirë kuptimin. Edhe me drutë gjutje. Nuk pakeshëm. Për më letë gjithë hirë që me shkuptajnë fjallën e zëtë shëpisë. Për më letë respekt. Pra dhe njerit. Si që e theksoj pra edhe miku, edhe miku qinë zëtë shëpisë, një ke një lutëm të gjithë dhe pra të ndalojnë me kismat, bashdojnë me këmën në të serën, do të lashin një, dherën me në gjithë. Pra, edhe njerit, dhe marën të arëshina, yërën kemanit, të jesën partë në të rishën dhe të harmoni, në këngën pala Parisit fola të rrëmë. Dullë, dullë, që së takë si që anisë dhe i gëllonë, ba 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 ba. E duhet. Aje. Shalut, e njerë, pa respektojnë fjallën e zërësëbisë, e rëndu shumë.